Tha dhe pritej që ata t'i bëjnë pyetje. Problemi qëndron që kur protestuan 5, Ramap që të mos u kthente përgjigje këtyre 500 të tjerëve që ishin demokratëve që do vinin në pozita të vështira, përdori gardistat që shoqëronin Ramën, i rramu ato 5 që ai të mban fjalimin, të shan opozitën dhe tiki, thotë s'pas ke as pyetje tha. Por nuk i priti, nuk i priti fare që të bëjë. Ku këshillën për opozitën ti meqense i drejtove Belindit? Për opozitën. Për këtë nisëm të Ramës. Un kam mendimin që paralelisht me protestat dhe mosbindjet civile duhet një organizim për në embrion të qelizave të Partisë Demokratike në bazë dhe në diasporë. Pra atë që po bën Rama me patronazhimin, patronazhistët më thonë za TPD-s, ti thon patronazhistit të PS-s, turp të dvi se edhe mua dhe ty na ka përzënd Rama. Pra ta bindin njëri tjetrin për të bërë një front opozitar, sepse binden patronazhistët. Të lutem, shikoj, pensionistët, jemi patronazhistë ne. Po të lutem si se po u thashëm Tojza, nuk Tojza vështirë. Ela, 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 ka mundsi ta mbaroj. Shikoj, ka një gjë shumë interesante. Sot aktualisht të gjithë prej nesh kemi lidhje, dikush më shumë e dikush më pak me diasporën, sidomos me Anglinë. Me Amerikën ka gjithkush. Anglia kryesisht 70-80% janë verior. E din që a thonë ata? Po ti pysish, për shumë, do manë, pse nuk e rëzoni Edi Ramën? Këtë e pysim këtë, po pysin edhe këtë shuri, po. Nëse edhe një herë, do të lihet në rënjët lirë populli dhe diaspora, që ti mashtroj Edi Rama, pensionistët nuk kanë të drejtë më me kërku rritje pensionesh. Do të mjaftohen me atë shtesën e gjysma gjelit, sepse kur një njëri të rrenë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, këtu është përgjësia e pensionistave dhe diasporës. Duhet i bindi ana tjetër, ka dhe i problem. Shi qëfar për ndonë, unë kam një informacion shumë të keqë. Qëfar? Po evidentohen në përmjet patronazhistëve që diaspora kë voton, në mënyrë që kur të aplikoj, shemë si prejnqi, që është i ekspozuar që do votoj opozitën, të mos ja qenë fletë në votimit. Mos ja qenë fare. Të ja qenë vetëm atyre që janë të bindur për të votuar PS. Dhe kërë këtu opozitën dhe të marri masa tani për këtë, se që Rama e ka sfidë dhe diaspora. Ndaj thash që denoncimin opozita duhet të bëjë në Komision Qendror të Zgjedhjeve, dhe në SPAK për gjithë drejtuesit e pushtetit që sot ke ishë ministri Ramës, ke ishë ministri Ramës, pe kemi pas dhe ne, pa e ka pas do opozita, e ka pas kryetar komisioni të propozuar nga Partia Republikane. Po se mba një mend? Unë nuk di që... Po nuk e diti si njëri. Jo, jo. Po Celibashi... E Liran Celibashi ka qenë dhe njëherë i afruar... Shtetror nga PD-ja... Kryetar Komisioni? Ska qenë dhe njëherë kryetar Komisioni, Liran Celibashi? Nuk ka qenë nga PD-ja. Ka qenë nga PD-ja, nga Alati. A ka qenë qua jo, Poli? A ka bohë mund? Po dhe më Poli tha dhe para tre ditës që po dhe bojë i Ramat në zjeri Sali Berishën. Po ka qenë o vlam vjekeqë. Po në zë desh doli. I doli bosë arre. Për pak doli. Për pak. Për pak. Po ishte apur shampanja të i dishtë në basti. Po duaj di basti. Pra prapo, gjusë më e basti. Tani, tani. Gjusë më e basti. Tani, po mi mor, ne po bëjmë... Se qa ka? Po bëjmë...